Kryetari subjektit politik Nisma përkosovër Dega në prizren Zafir Berisha, njëjtë dhe deputet i parlamentit i bashkëshëquar me antarët e tjerë të këtij subjekti politik sot kanë bërë një vizitë në bashkësinë islame në prizren, ku me këtë rast janë pritur nga kryetari Besim Efendi Berisha dhe sekretari i bashkësisë islame në prizren Horan Efendi Bislimaj, si dhe antarët e tjerë të kësaj kryesie. Fillimisht, Zoti Berisha ka pohuar se sot është këtu në bashkësinë islame të Prizrenit për të njoftuar me kërkesën e bashkësisë islame dërguar institucioneve të Kosovës për ndërtimin e xhamisë në kalan e Prizrenit. Dihet mirë se kalaja ka shërbyer në periudha të caktuara historike. Kalaja dhe historia kalas lidhet edhe me lidhjen shqiptare të Prizrenit, kur kemi parasysh se disa nga krerët e lidhjes shqiptare, Abdyl Frashëri, Suleman Vokshi, veprimtar tjerë kanë kalu një pjesë të jetës në atë pjesë, në pjesët e kalas, dhe duke ja rikthyer të gjitha elementet që i ka pas kalaja, ne po besojmë se rikujtojmë të kalumen tonë historike dhe lëm gjurmë për gjeneratat e ardhshme që përmes objektit më të rëndësishëm që ka qyteti Prizrenit, do të pasqyrojmë vlerat dhe të kalumen tonë, domethënë për Prizrenin dhe për gjithë popullin shqiptar. Kështu që unë edhe si deputet, por edhe si kryetar partije në Prizren, do të mbështes me mundësitë e mia kudo që jem, domethënë idenë dhe iniciativën e bashkisë islame, por edhe të qytetarëve të Prizrenit. Sot edhe isha nënshkruesi peticionit në cilësinë e qytetarit të Prizrenit dhe do të angrej zërin për të vërtetën e madhe që kërkojnë domethënë qytetarët e Prizrenit lidhur me objektin e tyre, domon identifikus. Ju e dini se kudo që përmendet në botë Prizreni automatikisht nënkupton kalan, nënkupton lidhjen e Prizrenit dhe objekte tjera me të cilët ne jemi krenar. Nëse linë e bashkësisë islame në Prizren, delegacioni i Nismës është pritur nga kryetari i bashkësisë islame me bashkëpunëtorët e tij dhe Oran Bislimaj, sekretar, ka njoftuar Zafir Berishën me të gjitha kërkesat që bashkësia islame i ka bërë institucioneve të vendit dhe deri më tani nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Por ndihmit e ofenduar dhe të nënçmuar nga indiferenca e institucioneve që nuk na japin asnjë përgjigje, ka theksuar zotri Bislimaj. Në emër të këshillit të bashkisë islame të Prizrenit e falenderojmë përzemërsisht për vizitën e tij, po edhe mbështetjen e tij të fuqishme që gjithmonë iniciativat e qytetarëve, iniciativat e drejta të qytetarëve, ti mbështesim bashkarisht dhe se kalasë së qytetit të Prizrenit t'ja kthem një përfitim historik as pa ja tepruar e as pa ja munguar, drejt asaj që ajo të jetë një atraksion i begatshëm, simpatik për vizitorët e ndryshëm që vizitojnë qytetin tonë, por një herët edhe të kthehet një padresi apo të themi një kulturocid që është ushtruar ndaj xhamisë në Kala, së fundmi të kthehet në drejtësi dhe xhamia Kalas si një tempull fetar, si një institucion i xhamisë mjaft emblematik për fenë islame, ta përjetoj drejtsinë dhe mos në mbetet edhe më tutje gërmadh dhe vend ku mund të bëhen veprime të ndryshme, jo të mira, jo të hishme, e që mos e pa ku i kanë hije xhamisë. Ai njoftoi edhe për nismen e iniciative qytetare të cilët kanë filluar mbledhjen e nënshkrimit të një peticioni për ndërtimin e xhamisë në Kala, duke falendruar dhe mbështetjen që këtë rast kanë marrë nga Zafir Berisha. Përderisa Zafir Berisha u tha se Kalaja është njëri nga monumentet më të rëndësishme të qytetit të Prizrenit dhe në këtë objekt duhet të jenë të gjitha elementet e mozaikut historik. Kurse tashmë edhe një grup prizrenasish janë duke mbledhur peticione që Kalas t'i kthehet edhe xhamia, e kështu Kalaja të kompletohet, duke u bazuar edhe në faktin se tashmë atje janë edhe themelet e xhamisë.